Ja, vjen kjo alley-oop nga Josh Martin dhe timeout i kërkuar nga toj double-double tani. 15 kërcime, 11 pikë të realizuara. Për Josh Martin, ja dhe njerë. Asistimi mrekullueshëm nga Jeremiah Page. Për në stadiumit, dy qendra të kongresit dhe një librari. Për shojmë që e ka dëmtuar edhe koshin aty Josh Martin. Teksa bëri alley-oop. Tani duhet presim pak derisa të rregullohet. Do të kemi ende kohë derisa të rregullohet në Eversi plus 5 tani në çerekun e 4. 5-0.